femre ti ti ashe forshën. Shatia da pjeku ti shimje. Poj thona da pjeku të kot haram. Ty buka do e letin zabit lome. Shysh me jalon besit zabit lome. Besit mos mjallon e janë hizmet. Temin s'ki me kono ada bego. E ko ka shuën e kombo veshtje legon. Besa që ma donë është po të zbretet. Besa njane nono beshtër ngajka. Pesin në zambu, pesin tjerë. Kushtër nga në lija kur pëtolin. Ata të veqa e mija. O, o shkum të zezë mërësa. O, për që të dojri. Gjenari ka pëman. Poj thot ali gjoni ka pëman djole. Ka pëdon me shku e kodrat e lirë. Dona me i trupu e poj trupojshë. E kodrat e lirës poj trupojshë. Kodrate ma leshit poj hetoj kar. Shajën unë e becit mori ljuke. Nuna pas ka thonë o që të krizmar. Ljumë nuna qka janë e vathu janë. Krizma pej kundretin ta porrehen. Qato volë të deti ta povjen. Sot dit e kja metit jo ljom nona. Besi pas ka thonë ish kur njona. Kyben kanë me kunë o qito janë. Kunra të jeni zami. Që e mret jo e non, o mu e me mëzone. Genja ditë një herë o reshën pjok. A po ban ku ku po besljën pjokja. Pas kanë rethu o dertë moskije. Njëmë nona i ka thonë së është kalaj. Vecin tonë me zonë o pushkës teme. Mërë për pajdhonë o nuk vanaj. Da ki kisa hotin krisi pushka. Je besin si nënë di pëmja prish. Bim boshit në zomit pëmja prish. Bim me temi tonit ja ka prish. Bim të këtë e zahë. Yeah.
shkon qoko dhe Per zin gjinja e thoj.